Hajde stenda! Stenda, jogurt, zhileta! Hajde stenda me kausha për zonja dhe zënjusha! Kikiriki, që e ka angër të fiki, na fiki dere na fiki, da fiki, kikiriki, tikiriki, miki. Hajde stenda, ku shë keq, edhe ku shë mirë, pse jo? Ku kolegë? Ha? Jë sefte sa kom bobe sot? Halo? Jo, bre, jenë mush shërë njerëzit. Jenë mush, shpëllun. A, vesh një stend me në gjitë sët në tas mise, fërët janë kam vim porët, bre? Pes, jo po shtot. Shtot, ha? Po, 7 mishe një skin. A me bo me nalu 2 stenda, një 14 mishe, set. Edhe aqes një drek pacientit. Po t'kallëzit një drek aqes. Pishpi e thëm, shka për dërn me hongër. A e një kshajte. O, po, hajde bërë, bërë, bërë. Hajde, hajde. Ka i keni burat. A i mirë si e? Që shi e? A mujtë. Bat, a mujtë? Që, a vlët jo. Që, si, urdhën? Fela? Baca i mirë? Mirë, fa një mirë. Apo lodhësh? Olloj, ta në të ka pak, po. Mirë, këke kështu, për nejë si jo dhe këtë mirë. Pse, shka? Nese dhe tashën e pëtham, apo din, shka dole? Valoj që dole me mor pensionin. Apo, a? Dole të mi e kështë për një komës kur qysh jam. Ku pa në kënë? Ku pa në gajnë polici? Je, ku pa në kënë, ku pa në kënë, ku pa dhemë. O, koma, po më dhemë, kështë ka marru. Qysh, veç koma? Po, valoj, veç koma mu ka morë, dishka. Apo, a? Manalt ju. Jo, manalt ju. Ja, po, po. Shka? Manalt dikun... Gëmbat, kërejt organizmi njeri ju, dhe më thonë. Po? Prej këtu, e ta cilë të poshtë, e ta qëtë të guni koftë atje. Nëse si rrinë hazër që sojna, kom e dhimë të dhe gjollit mizës na i koma na i dorë, se ke për sjellë. E për sjellë ke po. Se hindiku si mikus që do të shkon drejtë. Se këtë në du da morë, basë, se tjërë, njën e i kusë këtë i cukurë. Këta i jënë dy vlazin që kanë mutë në vetë, i të mkutësën, bërë të roku që aja, e lëfati hashkove. A, të mbe thonë, pi zemre këk na? I du të me kontrolu, ta bëm një kontrolu në të një, që më kom jërë? Që më kom? Hajde me hajë kuftë. Go, këllik? Aju, hana i qena? Këllik, këllik. Keq fort, keq fort, ti ke hjek shumë kër i koni ri. Valoj, po katarat të dojtë familje që i ku veti ku mojtë, në ku përnu. Mos përnë brësë të qatë prosë që në kom, u si të në zamër, zamëra nuk pëtre, bum bum, pëtre, bum bum, dikë se vujtje. Shizile, shizile. Zamëra është e vujtje, zamëra ko nevoj për një stend, mu më re, bum bum, bum bum. Dë stenda, shkove ti. Unë e pikome jam smut. Qaqat, kalzova, him një skusit që litë mirë me mbiskusin, delte mëlqia edhe të kof. Këtë, këmë të kopë edhe gjishti malë, këmë të... Kështu këmë të që gjishti malë. Po të kalëzaj, po valoj. Këtë e qësoj për thunë, për shkoj ka te koma. Qëtë, zemra në gëmë, kur të dhamë që të gjithë ka ti nuk do këtë... A për ki lodhje? Pa shumë për e lodhje, ku asë fundi, ku kam lodhje. Ma sesë shumë se dhe lodhje. Pa shpa kam qore, e me shka me... Këtu nuk dhem, bëmrej, që nuk dhem këtu abdin, po që tu njëse ta që dhem të dhinë të në kopë. Ani pëse s'po ma motë edhe kome. Gëmë basë që shokjo, si kur në garorë që ki kjerin. S'kam kjerë heq. E nejse kështë e kije, që tu njëse e ta një shkon, qashtu është, kja garorëa, që tu njëse që ka bërë. Ani që është dëni ju, veç du më shnoshën e, qaj e më rëndësi, ju që ka dëni i bani. E kështë edhe një pikë zemër, po... A kemi registruje? Ha, po, okej. 4 stenda! 5! Po, tash, pse 5 a 4? 5, kolegë! Qike në këm fakultet do të një registruje për këtë vitin, qatë. 5 stenda! 6! A 6 a 5, kolegë? Qysh metëm, tash? Zgatë për 5, zgatë për 5! Qysh metëm? Qysh për dënë? 5! 5! Ani edhe njallë qëtë manë këj pek rezervë, se ta të vindimi, 6 banë! Hajde, mirësh! Kolegë! A më ullë! Ullu! A pjanisën fila? Ullu, ullu. A pëndzesh pak? Koka. Bëma gati... A do me mi hek flek ta? I hani fashtresin këto operacione për të rukë. Qërë më këta dhe për ti hekan flek? Ruje, ruje. Ruje, këllik? Ku? Për të rukë një fashtresin, një farë... Ku për fillojmë? Ha? Ku për fillojmë? Për fillojmë e kosë, kanër, ku për fillojmë? Për fillojmë që ty? A ma injekcionin të pi? Për të pi në veçën... Ja, ja, më shumë nuk ku i dhimët. Hajt, hajt. A më në qëllë sytë? A pëdëm? Oh! A pëdëm? Mësë bëho pëdhimët, oh!
Mirësht, mirësht. Mirësht ke lek. A he e ken eksin hala. Mirësht, do më thonë 30 sekonda, 1, 2, 3, edhe pihesh. Ja, ma qfajt. A penisë? Ja, ja, më kanë zonë mirë. A penisë? Ja, që të pa. E, që të pa, mirë. Që të? Që të hitë, sen. Jo, silë të dush dhe në sabë. Kolek, skalperin. Ej, që të pa. Skalperin. Kutu skalper, po, aj. O, koleg. A do me mirë. A, për drejtër, tel, a pe prej. Skalperin, mre. Ti më stani në basë, ka me shku e... A, për shortoj, rusha. A, më falë, po s'u begjaj... A, me skalperin? Po s'u begjaj e kolegë, së që t'u skalperi? Falë, qek t'u kaka. Kuku me skalper. Me skalper. A, më s'po që a bërë qajgjë. A. Mashallah, koftë, me një dzime puzi, ka se fërt mishi mirë. Më kanë mojë djemë të mirë. Wallahi, bravo i koftë. Edhe mirë shtë toza. Kusht nuk unë po, kolegë. Toza. Pasha, a ma foshën? Me i volë. Pasha, zotë, a, zamër të vutnje. A, është kromune, është kromune. Kolek, ama telin? Telin? Telin, kolek, telin, kolek, tja, tja, tja. Kse do më anëgjitë rrujme, ne? E pas ke një fazi, po du më të bo tri fazi, ta shki me kol. Tri fazor, a, një bane. Se dimen të ashvyn. A përshek, ke hongër, baja gibrum? Shumë këm hongër, brum. Po vrejet, e ke blaku për i njyre. Po thua, po shkjet krejt ato, e? Po ti salot, kur të pas ke hongër, abat? Valoj, për salot. Kolek, një mama shtë, kolek? Kur dani në rohëm në shini lodhë? Shtyje, shtyje. Shtyje. Apanin? Apanin të shka? Po. Ku pëtë dhe? Themra kome sa? Themrush. Kolek, themr i ka dolë. Po? Kolek, shkër kur t'ja cilë qështu, nëse gishti ma dhe hinë mrena kalëzëm. Se ko gishtin? A hini? A i dulë shtash? Mirë është, ju qilë. Kush? Ju qilë, hiqa ka dole, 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 ka dole. A ma stinden, koleg? A je mirë të kështu? Mirë, mirë. Moje vetën, qa është? Pa te e mojt jam. Koleg, hajde. O, së më peko pise. E, ve, a që rëmë të stinda. A dhe ju a keni shtirë, bërë. E në gjitë? Koleg, a ma stinden? A ma stinden? Shtine, moje. Lidhe! Moje mërë lidhe, si dulë qamë në në kom! Pa shka më mdilë mërë mu? Mirë është, basta për jesh më mirë! Shëmë mirë! Merë në frypel, a për njëve të maslirë, a për doke që me dollë në atyrë dikur? Oho, në gërmi! A? Si në gërmi, a jam gërmi nja? Jeje, a përse, ori pa hëkëllik? Që kemë se lëshënë mo? Ja, që kemë talque, zemë në përjetë s'ko. A ti pse? E lidha njëve. Për me? Bravo, kelek. Nga moqë, ta këna lidhë njëve se mërët për ta zgjith gruja. Ja, për se zgjith, a e bëjtë. A, nes e zgjith. Ha, qështë? Mërek, pute. Pute, kelek. Bravo, kepe. Bravo, kelek. Bravo. Qështë mërë? Oqë, e pas ke pas një vartë mësë me qëtu ata kryin që t'hargjë. Hajtëve që shtenëm të shkanë gojë se thujnë që ashtu duhet. A mësë me t'kep kështu në thotë. Kolegë, ama... A u kry? Ama pa modën? A, oqë, kryet. A, shli, a u shlerova. E, oqë. A, shlerova tash. Ordinonë sa junë. Ha, tash. Ja, faqën për një. Aha, shushu shë mirë. Ha, prokrok? O, kolegë, kur përshash ka me morë 14.000. Uha! Bac! O! A u bon, e? Vesht! Ma shlirë, dhe qysha. A për një vetë ma shlirë? Ku? Hale, kolegë, komës? Qe? U, se ta shu që qëj. Mirje. Ja, shko problema. Ja, pa fshojnë. Haj, pash. Falim dhe rritë shumë. Uha! Bravo të kuftë. Haj, pash. Haj, se duhe në letë i kishi. Kolegë, pagesën. Ku, pagesën? Sa duhet? Qe me këta, se kjo është për kitë punë? 14. 14, 14. Mërë e sot gjithëm? 24. 24, herë. Jënë kompë i matë mira për të kalëzëj. A janë Gjerman? A? A janë Gjerman? Që Gjerman? Partizan? Partizani. Qërë, a banë me kartile? Banë gjithë. Shko, qysh? Pinin. Trekoqa. Qysh? Trekoqa. Falë kolegë se... Edhej. Falë kolegë edhe erë? Pinin, apë dhu? Trekoqa. Kolegë, i liskusë për mdo këta këngë puce, guha. Qëta, thuj kumper? Ja, ish marru këto. Mënë është, a? Ja, ish. Kolegë, këra të këna lirë. Trekoqa, shkënin bankomat, si me konë shpet ju, në zërni sa dëni. Mu s'pe malin që i këna lokesh, mu s'pe di që pa thetë pinin së mja marrë. Trekoqa. Trekoqa. Që s'pa thetë marrë pinin? E, koko. A, mënë është më nashkrua, bas të valoj.
O zdi me shkru, tre koqa, tre koqa. O zdi me shkru. A, përse tre koqa, tre koqa. Tre koqa, tre koqa. Qiz? Tre koqa, tre koqa. Tre trosha, tre trosha. Tre trosha, tre trosha. Ko. A po dani me shku me mor pare. Po qysh, jo po qysh me dit pinin. Tre koqa, tre koqa. Qo me tre trosha, tre trosha, që ko ko nuk tre trosha. Cili peqe ty në, tre koqa. E, gjeti vet, tre koqa, tre koqa. Tre trosha, tre trosha, pinin. Koleg, kur të menojsh keq edhe gjon keq. Unë gullim. Më shpëdani mja u këthysh të jëndat. Jo la, ja pashori se i vet mi e që na mashtruve. E, pa që tre koqa, tre koqa. Tre koqa, tre koqa, mere vet, falim dhe i qënë. E, me njerë, kërëm shpërë një ja ju pagu.